Shkore, kjo lokna ma e mira në Trebor. Që kjo? Po, që kjo nuk ka lokën. Kjo është Trandofil. dikun një 7 kila, po, 6-7 kila. Si bëstan, që që shkëse? Bëstan. Që që ai burrë me mjekër i ka bu këto lokna, veç Jo. shkone. Mashallah, vallai shumë të mira. Bet, më bet, si bëstan. Kush ka më dalë me shit, teja? Ja, hoqa. A do në me armë një një mu? S'jo. Unë ju një maj më hongër, e ju më shitni. Që të lokna janë për shitje, kush do me ble? Po pre? Qëre? Fantastik. Mashallah. Që, traktori i ri këto. Nuk ka asnjë, nuk është si dështak. Edhe për çudi na thosh, që pas karut nuk kanë kol.